întrebat până și când vin idei și voi trece puțin fără nici grube. Anichetă? Я фаласу, я буду сдержанный, ситуация. Календарой авторин, шинтарин, шепчета. Sigur, shqiptarët fillojnë me funksionu edhe më mirë, vetëm në kohën e krizave, dhe ne e dim mirë se politikisht nuk na shkojnë punë të dhash marë, dhe në momentin kër ne jetojmë krizat, atëherë dim edhe të perafrohëm edhe të intensifikojmë bashkëpunimin. Luanzyka, vllau ynë, e që unë bashkëpunimin se lanek Shkop Prishtin një lloj boshti, dhe ne pëmënohëm që të kryojmë boshtin e bashkëpunimit intenziv për krijimtari letrare, për trashëgimi kulturore. Eventi i fundit që patëm në Selanik është pjesë e historisë, që unë besoj do ngelet një histori, por shpresoj që nuk do të mbetet histori, por do kryohet një vazhdimësi e mbajtjes së meshave. Se në gjuhën Shqipe. Se përket librit, unë Kalimthi e kam lexuar, më do të pranoj për shkak të kohës, por i premtoj se do ta lexoj edhe më shpesh, sepse më ka lënë shumë një ndjenjë të veçantë ky libër dhe atë çka mendoj e kam shkruar. Domethënë novela Viza Amerikane, dëshmi e fuqisë letrare për demasku të keqen, shkrimtari Shefqet Meko, vjen me një befasi letrare, duke na sjell novelën Viza Amerikane, e cila përbehet prej 17 kapitujve. Në faqen 223, faqet e kësaj novele gjejmë panoramën e plot kontraste sociale, morale, njerëzore të tranzicionit shqiptar, ku personazhi kryesor Artan Pojani, njësh mësues i matematikës, i cili kishte kalu në biznesin e bletarisë, pa fajin e tij ndodhet në një kurth e një intrige që t'i kalon kufit shtetënor. Ati ja vjedhin identitetin për llogari të një shtetasi tjetër, Arsim Katranit, i cili në njërë korruptive ishte bërë përfitusi lotaris që u shfaq gjatë tranzicionit të stërgjautor shqiptar, sepse ato kemi po të rast i ledzojmë edhe në shtypin e ditës, por meritet e ti që ndronë faktin saj me mjeshtri krijuese ka arritë të dëpërtoj në fijet e padukshme të një makinerie korruptive, kur njerës të ndeshëm, brenda natës shëndrojnë në hijen e vetvetes. Ashtu, si që ndodhe dhe me Artan Pojanin, i cili fillojt mos e njëhte vetën, sepse identiteti i ti civil ishte transferuar të kënjë person tjetër, dhe krejt kjo ishte berë me ndihime në zyrtarit qeveris Gogo Përculles, i cili kishte bartur post lartë ministrore. Në një atmosferë sa orveliane, po aq kafkajane, novela Shefqet Mekos zbulon ante ertat natyres njerëzore, e cila bëhet edhe më rrezikshme kur vishet me pushtet. Por fuqia morale e individit dhe betejë për të luftu për drejtën e ti, në këtë rast, e Artan Pojanit del tjetë pika qendrore ku akumulohet katarsa morale e një shoqërie. Fabula narrative e novelës ndërtohet mbi një linje kryesore rrëfimi, por autori ja ka arrit që kërshërin e lexuesit ta integroj edhe me një linje tjetër të rrëfimit dhe me personazhe që begatojnë galerinë e karaktereve e situatave. Artan Pojani, si strumbullar kryesor i këtij rrëfimi, me nuanca trileri, sakrifikon diçka nga rehatia personale duke udhëtuar ilegalisht në Amerikë për të denoncu vjedhjen e identitetit të tij. Në këtë aventur, ati i ndihmon një miku i tij shqiptar-amerikan Pandini Plaha, i cili gjithashtu ishte viktimë e manipulimit nga ona një zyrtari shtetënor. Pasi ta kemi lexuar novelën Viza Amerikane të shkrimtarit Shefqet Meko, do të mbeteni pa një dilemë. Nëse sjellet e njeriu janë produkti rrethonave sociale, ekonomike, e shoqërore, apo vetë njeriu është arkitekti atyre rrethonave, ku në fund kufirit mes ndëshmërisë dhe pandëshmërisë bëhet i padukshëm, ashtu
si zhbehet padukshëm edhe identitetet e njerëzve, të cilët brenda natës kontrabandohen dhe projektohen fate të ndërtuara mbi falsifitete dhe gënjeshtra. Gjithsesi novela Viza Amerikane arrin të vërtetoj fuqin që ka arti letrar në kuptimin e anëve të padukshme të jetës dhe përplasjes së vazhdueshme të etikës me jo etiken. Të ndërshmërisë me pandërshmërinë, një novel si Viza Amerikane e bën letërsin shqipe në të konkurueshme në tregun e madh të botës së artit të kulturës. Jam i privilegjuar edhe si menaxhues i këtij institucioni, por edhe si institucion që në mesin ton po promovojmë libra të cilët kanë peshën jo vetëm letrare, historike, por kanë peshën shumë të madhe, e cila peshë ngërthen një histori të shqiptarve gjatë shekullit 19-20 që kemi ardhë deri ditët e sotme për të pas një aleat Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por kjo aleancë nuk ka qenë lehtë të krijohet dhe janë përdorë forma, mënyra të ndryshme për të arritë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që atje lobi shqiptar të krijon një përshtypje të jashtëzakonshme, një kontribut të jashtëzakonshëm njëherë në periudhën e parë të veprimtarve si që ishtin Noli, Kornica edhe shumë veprimtar tjerë. Pastaj periudha tjetër është pas luftës dytë botërore, dhe periudha e tretë është pas vitit 1999, pas ngjarjeve në Kosovë, ku mënyrë masovike shkuan shqiptarët në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, që ju falenderoj nga zemra dhe në emrin tim, po dhe në emrin e gjithë komunitetit shqiptar selanikut, i cili tani është i bindur që është hapur një rrugë e re natyrshme nga Selaniku drejt Dardanis, Shkup, Prishtinë. Këta po bëjmë dhe ne, këta aktivitete kishim brëmë në Selanik, me komunitetin shqiptar, ju kemi kujtuar dhe atje, në emër dhe të dy përfaqësuesve tuaj që janë në komunitetin shqiptar, janë antar Nderi, edhe profesor Skënderi dhe kryetari i fondacionit Hasan Prishtina, Zoti Mehmet. Është kënaqësi për mua që po sjell, po ndihmoj, thjesht u kanë timonin, ndihmoj të sjell të lidh Shefqet Mekon nga Minnesota e Amerikës, faktisht nga Petrusha Pogradecit me origjinë, një personalitet që ne kam njohur këtu 32 vjet përpara. Kënaqësi që po vin me njerëz që janë me vlera, me kontribute shoqërore, me kontribute shtetare, dhe për mua është kënaqësi dihen selanik. Ju dini mirë tani, ne njihemi, jemi një familje këtu, këtu më duket se jam në odat shqiptare. Kështu që folura më shumë se e folura zakonshme formale është e folur e odave shqiptare të vjetra. Ky institut në fakt fizikisht është vendosur në ish ambasadën e Shteteve të Bashkuara për të kthyer në një ambasadë të kulturës, të traditës, trashëgimisë shpirtërore të shqiptarëve në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Ne nuk jemi askund kundër dikujt, por jemi kudo pro vetës tonë dhe kemi nevojë për të vënë në pa vlerat tona historike e kombëtare. Letërsia e diasporës ose letërsia e migracionit është një krijimtari, është një art që po krijohet jashtë kufive tanë. Si që krenohemi për artistet tona me origjinë shqiptare, apo për artistet tjerë, për sportist, është koha për të krenuar dhe për shkrimtar dhe për artist. Romani ti një sagë për te Atlantikut, ku kam patur edhe një privileq që ai ka vendosur disa nga pikturat e mija, grafikat e mija. Kjo sagë është sagë e çdo shqiptari, në fakt, që mund të jetë aty, gjenden shumë element. E thash edhe dje që nuk ka familje shqiptare në një farë mënyre që nuk është prekur nga emigracioni. Unë jam një nxënës i Shefqetit, pasi në kohën që kam mbaruar studimet është botuesi im i parë i poezive dhe shkrimeve të mia, ndaj dhe është një miqësi e hershme me Zotin Meko,
Ashtu, sigur se zotin Zyko që e kam pas pedagogun tim dhe që vojnë në vitet 90 kur bën ndryshimet e mëdha demokratike që ishte pedagogu më i ri që na entuziasmon dhe na jepte zemër vrull për të vazhduar më tej për dal nga ferri komunist ku ne ndodheshim. Unë duhet të flasë shumë shkurt pasi nuk jam as kritik letrar dhe as në një njës. Unë jam një dashamirës, një adhurus i letërsis, aq më tepër i Zotit Meko. Unë i kam lexuar gjithmonë shkrimet e tij që gojën studentore deri më sot. E kam nxitur pasi e njoh talentin e tij dhe e kam adhuruar si krijues që të vazhdoj me sepse ka shumë gjëra për të rrëfyer, shumë gjëra për të treguar. Shefqeti nga puna e tij si gazetar është një kronikan shumë i mirë i kohëve që ne kemi jetuar, i etapave që kemi kaluar. Në krimtarinë e tij bien sy për atë që do lexoj dhe ju rekomandoj ta lexoni se janë përplasje shumë mëdha psikologjike personazheve që kanë jetuar komunizmin dhe të personazheve që kanë jetuar botën e lirë, shoqërinë e hapur në Amerikë. Monumenti i mirësishëm, më qenësishëm, që si thua përkthen tërë vlerat tona është gjua dhe juve që keni jetuar kaq kohë në tysnin dhe dhunën për të harruar gjunë, ju jeni heronjë të vërtet që në fakt e keni mbrojtur atë që është me shtrenjta, gjua jonë. Dhe unë jam befasuar me këtë qëndres, me këtë vitalitet dhe heroizm, sepse duke jetua 20 sa vjetë në Amerikë dhe ku shikoj që fëmijët më rëshqasin në gjuhë, them, po ata si heroizën, si e trashëguar. Kjo është heroizmi më i madh i popullsisë shqiptare në tokën e vetë, që rojti gjuhën, sepse gjuha është instrument i mirë fuqishëm që e mund armikun. 500.000 gati, sobe, 500.000 shqiptar në erdhën. Unë kisha fatin të isha gazetar Radio Tirana. Kam mbledhur në të gjitha pikat ku u vendosën dhe kam akoma kronikat që kam regjistruar. Kam në Amerikë sepse ishte dopsia ime. Por aty kam parë për herë të parë pavdekësinë e shpirtit të popullit shqiptar. Ne japim portat njëri tjetrit. Në dy dhoma ngushin, dhoma ngushin në futën gati 10 veta, 15 veta. Ishte testimi i madh i ekzistencës të sonë, që ne jemi komb që bëhemi, por ne nuk kemi akoma një dritë fuqishme që të na udhëqë, një udhëqë që vërtet ta do popullin dhe të na bashkojë. Ne shqiptarët kemi një mik të madh, siç është Amerika. Ne e duam Amerikën, Amerika na don neve, por ne nuk mund të zgjidh kur problemet Amerika pa ditur të zgjidhur problemet tona. Dhe ishte një aktivitet